Vështia islame e Kosovës vërtet ka ngrit zërin dhe ka thënë se nuk është e nevojshme të shkohet dhe të luftohet në Siri, në këtë rast kur jemi. Sepse nuk ka nevojë nga sa aty nuk dihet se kush kundër kujt lufton, të gjithë janë musliman. Të gjithë janë musliman.